Banorët e lagjes Shën në bashkinë e Elbasanit kanë protestuar sot përpara ndërmarrjes së usjellësit kanalizime për shkak të një mbifaturimi që I është bërë në muajin shtator në faturat e ujit të pishëm. Ata thonë se mbifaturimi I bërë në faturën në muajin shtator është I padrejtë ndaj kërkon që të pezullohet. Jemi një lagje të tërë që jemi diskredituar na ka ardhur një faturë jashtëzakonisht e rëndë për ujin. Unë po flas për vete, se do flasë edhe të tjerë gjithë tu. Jemi njerëz që Neve në çdo muaj, vetëm fund muaj ne lajm drita dhe ujë do të jemi të flem gjumë rahat. Unë po flas për veten. Në datën 24 në dorë do të paguaja lekët për tetorin. Ja dhash librezën mbi tavolinë I thash zonjës. Ai më thotë ti pas ke një propamitë shumë të madhe. Po sa ishte? I thash unë, është tha 284 mijë lekë. Aty unë vetëm fabrik peshku të kisha sa unë nuk e di. Unë me gjithë gruaja jam. Am kupton, është të mërshme skandaloze, flas me iritim, këtu si shokët e mi, si unë janë dhe të gjithat të tjerët, që pagujnë regullisht, edhe dy veta një shpi, si orë dhvinë të I na 50 metra, e ka fut 500 metra ku. Kështë arsyeja që ju kanë dhënë për shkak të mbi faturimit, cili është justifikimi? Jo, kur vim këtu ne na thonë këshu, ju themi atë rëpë, këshu, ike ta jeni lari, jeni shplar, ju tha dashkile, zhdugi. Nuk na presin fare, nuk na komunikojnë dhe kjo është skandaloze, kjo është e tmerrshme, unë nuk e di se çfarë të bëj me atë shumë që më ka ardhur mua dhe të gjithë tjerë do të thotë që unë 3 muaj pensioni dhe nuk e plotsoj. Sa është normalisht fatura që ju paguani? Neve 14, 5, ka dhe 20. Po jo në këto ti shtosh ti për shembull ky personi këtu na 50 metra kub I kishe bërë 500 285 mijë lekë. Si e bëni matjen e ujit? Ju keni sahat? Ka sahat, janë të gjithë në sahat. Ne jemi lagja ma rregull që paguajmë çdo muaj të rregullt sepse neve nuk e durë. Shumë një muaj mos vin ata ne shqetësojmë se nuk e pengon se ne jemi gjithë pensionista. Nuk kemi ne për shembull që e pa haq se po e munim këtë muaj. Ta caktojnë edhe njerëz që nuk janë të aftë për të menaxhuar ujit, për të regjistruar ujin tonë. Do të menosh mirë kur ti vesh tjetit ke sahati, për arsye se do të menosh si për vete. A keni mundësi të paguar tash në këto para si dhe atërë? Jo, në shkërë në mundësi. Shtatori. Ne jemi familjar të regull gjithë si lagje, edhe paguim çdo muaj drita ujë të vështetit. A keni juve kopshte ndoshta që vetë Jo, jo, absolutisht. Absolutisht. Shtator Tani jo, dhe në verë ndoshta dhe mund të që po, me gjithmonë kemi pagu kavaj dhe 20, kavaj dhe 23, kavaj dhe 25, kavaj dhe 12, 10, si mas nësë nësë. Pra përponi jo nuk është përponi me pishëm? Këtë radhë? Jo, ka jo. 500 metra kupuji? Si ka mos e 500. Me gjithë atë, unë e mora dhe të faturisë që e sola atje, a I tha kam bëgabim. Nga 50 e ka 500. Një po këta të një është kartë, ajo, ka një sistem. Në gjithë të gjallë e erë dhe këtu, e dhe thanë që nuk e pëgush, po të një qëkojmë nuk e dhjetë, më vidi. A të një informacion është një problematik vetëm për lagjën tuaj, apo më shumë se sa ka? Për tjerat nuk dim gjë, ku përse për lagjën tonë, është. Ta dhe tani është këj muj shtator. Po muj të bimë? Muj të bimë, kanë qenë mirë, të parë, kanë qenë mirë. Gjithë kohës ka qenë mirë. Më fjallë nuk... për mbi faturimet të muajt shtator. Po, muajt shtator. A keni një arsye? Ose një pretendim? Nuk e dim, se. Jo, që kanë, nuk janë qënë të regullë, janë mërë pa meta, po sa atët janë pa, unë pa leket janë pa gullë qdo mujt. Edhe nuk e jabë do të me fjallë të mendim që të qërë ashtu. Po, deri më tani nuk ju kanë dhënë zgjidhje. Jo, deri tani jo. Unë erdhë dhe vetë, Në këtu kem me bile bërë e që fjallë me aty ke recepcioni. Pasta I ka ke me drejtarë, thamë shkote ke drejtarë ma thamë, në pajtë atje. Në sjeroja, I dhë mëra në numën e faturisë, të erdi. Edhe tha I djallë, tha kam përon nga ti. Tani nuk e ti. I me një herë shumë ka qërë reagimi nga ana e drejtorit të usjellës Elbasan, Aurel Kaja, I cili pranon fillimisht se ky mbifaturim është bërë gabimisht nga ana e dy punojësve të UKE. Ndërsa më pas shton se qytetarët janë të detyruar të paguajnë përsa kombi faturimi ka kaluar në sistem. Ka ndodhur një fenomen I tillë që një apo dy punojës të UKE Elbasan nuk e kanë kryer detyrën si duhet, nuk I kanë shkuar faturat si duhet, por ka pas raste që faturat janë shkuar nga shtëpia, pa ikur fare në terren, dhe për këtë arsye, ne kemi marrë masa, kemi larguar punojësit që nuk e kanë kryer detyrën si pas ligjit, kemi vendosur punojës të tjerë, Dhe punojësi tjetër që ka ikur, ka bërë detyrën si duhet dhe ka shkuar numrin ashtu si është në sahat. Do të thënë, çdo qytetar do pagojë atë që harxhon.
jam shumë dakord me qytetarët dhe me shqetësimin e tyre. Qytetarët janë shumë të rregullt në pagesat e tyre, pothuajse një pjesë shumë e madhe, me raste të vogla I pagojnë, sidomos moshat e treta që janë të parat që pagojnë, dhe ne na vjen shumë zor edhe kur ndodhim në të tilla situata, po parasysh një punojse apo tjetri, ne nuk mund të penalizojmë gjithë qytetarët, apo të penalizojmë të gjithë UKN. Kështu që ne mundohemi të rrim pranë qytetarëve, ti zgjidhim hallet që kanë dhe problematika që ka ndodhur, do marrim masa që ti thrasim dhe ti takojmë një për një të gjithë këtu dhe të lidhim një kontratë që pjesa që ka ngelur e akumuluar të ndahet me këste. Domethënë qytetarët janë të detyruar që atë që kanë në sistem aktualisht të mbifaturuar ta paguajnë? Po po, patjetër. Çash në sistem do paguhet, është e pamundur që ne të heqim atë që lexon sistemi, sepse është diçka që ne nuk është gabimi UKS. Thjesht personi përgjegjës që ka pas për detyrë të merrte masa dhe të shkruajë të faturën ashtu si lexon sahati, nuk ka ikur ta shikojë sahatin, po e ka shkruajtur në shtëpi, dikush që ka qenë më përpara, i cili është larguar nga detyra aktualisht. Pra, kjo është kosto që këto harxhime, më fal, këto harxhime janë bërë, por janë akumuluar me vite? Po, po. Janë harxhime që janë akumuluar me vite për 6 muaj, për 1 vit, për 2, për 3. Sepse nuk ka ikur personi përgjegjës, shikojë sa thot sahati, sa shkruan sahati. Edhe ti japim qytetarit atë që i takon. Kjo është e gjithë historia, kështu që unë I mirë kuptoj problemet e tyre, do mundohemi të zgjidhim një për një dhe do t'i pres të gjithë një për një. Edhe pas e union me deklaratën e drejtuesit të ujësjellësit, banorët sërish nuk bien dakord pasi këmbgulin se I kanë paguar rregullisht faturat dhe nuk kanë kamata. I çuditshëm sipas tyre mbetet fakti se ky problem është konfirmuar vetëm me banorët e lagjes Shën në Elbasan dhe jo me lagjet e tjera.